Komuna e Deçanit ka larguar deponin ilegale nga fshati Lebush, pasi kallëzo.com para dy ditësh kishte raportuar për të. Në lidhje me këtë deponi ishin ankuar banorët e fshatit, se si pasojë e saj kanë probleme të shumta, duke u nisur nga kundërmimi i errave e deri te qend e ndacak që silleshin aty. I pyetur nëse largimi i kësaj deponie ka qenë si rezultat i kallëzo.com, kryetari i komunës së Deçanit Rasim Selmanaj pohoi se komuna ishte ndikuar nga raportimi. A ka ndikuar raportimi i kallëzo.com që mu marr kjo iniciativë kaq shpejt për pastrimin e këtyre deponive ilegale? Të jemi sinqert, po, ne kemi pas plan me pastru këtu. Po iniciativa juaj më vonë ne kemi qenë pak më të përgjeshëm edhe jemi mundur sa më shpejt për me këto vetrina. Ndërsa Izet Zenuni, drejtori shërbimeve publike në këtë komunë, tha se largimi i deponive ilegale ka qenë projekt që disa kohë dhe se do të vazhdoj. Jemi në vazhdimësi të projektit që ka filluar para një muaji, do të thotë kemi filluar në Beleg, kemi filluar te ura e provacionit me sluks të provacionit, sot jemi në Lëbush. Ka qenë një shqetësim i banorëve, ka qenë shumë i drejtë fakt, por na kemi filluar projektin më herët dhe me kalimin e kohës sot kemi ndërrit ku jemi sot në Lëbush. Besoj që mas këti projekti, mas këta e pike, do të vazhdojmë në pika tjera që kemi të evitën të tukë. Kallëzo.com edhe më parë kishte raportuar për deponit ilegale në këtë komunë.